Datën e 27 maj të vitit 2022, jeton Temaj nuk u kthye në shtëpi si zona tjetër. Nëna e tij, kumrie Temaj, dyshon se djalin e tij e kanë vrarë, ndërsa personat e dyshuar thonë se jetoni është shërzuar nga makina. Përndryshe, këtë të premte me datën 16 qershor bëhen një vit prej se jetoni ka ndërruar jetë. E në raportin e autopsisë të lëshuar nga mjekësia ligjore thue se vdekja të ndjerit, pra vdekja jetonit ka qenë e dhëndshme. E të gjitha dëmtimet janë shkaktuar nga veprimi mekanik i mjetit të fortë në prehës. Për më shumë dëgjoni rrëfimin e nënës së jetonit e cila është duke kërkuar vazhdimisht drejtësi për djalin e saj jeton Temaj. Sa vjet i ka pas djali? Dhe muj për e bonë në 20 vjet më kanë pytu. Që këtë në klinë. A ka punu djali ju? Jo, re. Qa ditë të shku du i ka pojtë. Po hone jam kumri e Temaj, fshati shtëpel, e kum pas një djali të hastretit. Ata ma kanë mytë qëta 4 persona. Ta janë Raj Temaj, Mora Temaj, Behar Temaj dhe Smal Berisha. Ta nuk e ka zhvind vërtitën qësh i kanë dhe rasi, këta pi ka zhvind vërtitën si o dal, o hypmi, a u bdjoli edhe urcoe. Ekspertiza i ka dal si ka goditje. Me 27 maj, 2022, ka ndodhë rase, na kësha mura. Gjalli orë të shpia, o pastru, orë që këmë mura Temaj e ka marë, unë e këmë full në telefon. Jetën mam të shkuje, të mam jam të shiturët. Kër o bo para në unë dhe apet, e këmë vetë, jetën ku je mam, të që mamë jam nuk vanunë. As 10 minuta rrugës si ka pas, u konë thajë me Beharin, Muratin, Smalti Berisha dhe Raj Temaj. Ta jenë mundu mi huprasin kretë. Kretë jenë mundu mi huprasin edhe u qëllu një ukë zikullu e rëm të orë dhe ka nëllë kirën. Aj me dëshmit vete po të të kumpo me aubë. Po unë po thëmë, pse hopën ta një këta kirën, ku e lenë kirën këta? Kire kërkon tash nuk ka. A e ka thonë qështu e kun po, të shien tash dëshmi që shi daunë shpirë tyne, këta janë qëtatë kotrit që një vetë gjoli me bënë me 6 metin, asë janë arres nuk jenë. Këta janë kriminella për mu. Gzimi i ka thonë që ti ukës, mlu e rastin ti, ti jepi një babaj që tyne, Muratit edhe e këtina, edhe Muratit edhe e rajtë. Mljoti rastin t'i epi 1000 euro pare, ose qes krejt për këtoshit. Rumi t'i ka thonë, që unë i këmë shku rumi në shpetani, mas i këmë shku asë një herë. E baba i veta ditë dhe ke jepi për i bojnë 2% gjallit. Asë një herë mas i këmë shku e, asë kur sytë mësë jau pofësha. Edhe e ka thonë aj, ju nuk t'i du një mjera, ma mytë një, mjesin edhe tre. Kuj më shku në këmë donë dhe kralaratën klinë, një një polisëm të kje e orë me vënes, qaj sa me kamberi tha, ma për kitë punë më së hajde. Kër më ka thonë që ashtë të më së hajde ma për kitë punë, një më shku në Prishtin, ja ku më dhonë pa din, edhe i ku më hikë dokumentë, thatë për jatushi. Sa me kamberi ka qenë për jetë, ha? Po, po, hëtu së ko nëjë. A i ka meqë ata, qikin e mindës e ka për lo. I ka meqë këta persona që... Po, që ta rojnë edhe që ta më rotin, qikin e mindës e ka për lo. Këta policia e klinës e pritëshin, dhe që e gjollin me full, ta gjollin e kam pa vedie, që është mi pritjo gjollin ku sull. Tha është merni bre me dhumë, merni, tha qëre, tha që kjo sa mi jam, tha më së më hajdi për kjo punë dilëm për këtu shi. Dule, une vetë me viti, tha është kalë zëmi kush e ka lëndën e gjollit në pej. Qaj, avnia tha e ka tha lëndën më arrem bajraktori. I kum hi më arrem bajraktori të njështë, që më shku me gjithë konat, i kum hi. Tha është përshëndetje, përshëndetje, tha është a jeti marra në bajraktori, tha pu. Kush ka qimë, kush është marra në bajraktori? Prokuror. Aje ka posë lëndën, aje ka mlu rostën e gjëllit, ta një e ka lëngë se jardia në veselit, që ja hupi. Kur, tha urë në, tha është që shurë në, tha është gjëllit e më kumë, pa dhe dje, me dy operacionë, ka po ku një hikun të krisë, një oksigen këtu, një faraporoti, një këtu. Me dy oksigena në unë janë gujë, për luftëm për jetë, ta është në ditë që kretë. E ju farë ligjë, që farë shtetë, ta është këni, ta është gjollë e më, ta është atha liri. Kojë më hionë të prokurorja, ta ornani, ta është
urna në qështë qështë të thaj, ma kalon dur, thashtë që po të thëmë, ti po thuaj, a i po të thëtonë, njërë në keni me thëmë përgjësi. Merë te, do vishë drejtsin, cili pa dur në gjallë temi. Ata djemë pëjdojnë para gjekate, këtu i kam kretë në telefon, pëjdojnë se u hypa tu. Qysh u hypa tu, e kam bëha petë spriktizen, se s'kam besu, mjekëri gjurë, ka thonë, kimi po vetë që ka fulej kur fërsh me avokatemin, dhe qërë qysh u dollë kjo. Pse si merë prokurori ata mishti, me dhungë mishti, ata kriminella, e me ka dhutë vërtetën, ato psia u dollë që ka goditje në kukë. Me mjetë me tani ki furtë. Këta pjedojnë dëshmi që urzohë. Ja kam bo apet e spektizën, apet që ashtu i ka dollë. Unë jëmë konë edhe ministri, të arbolin a gjirë nuk jëmë tako, me që kënë lonë atë pësin e djollit që shko goditje kretë atue. E, unë do kretë në ta në antë, me shperdo, dhe që shko punë të shku më njëfësi. A ka ljegjë, a ka shtetë, a që ka këtu, më my djollë hasreti, asë një ditë më borgë jëmë. Kësh pos gjolli vlo, a mutër, atë kësha pos për kroje, e kësha ditu në që kësha bo me ta. Ata janë kriminele. Unë e porë, s'ka me danë, një nanë e vetëmune ju mitë, një nanë pa kra. Atëherë, ne po provoj me thirë në telefon njërin prej djemve, që zonja Kumrije dyshon se ja kam vrat djallin, pra po provoj me thirë behar temajnë. Nëse në hapë telefonja dhe ndose provoj me marrë një përgjigje prej anës së tina për mes telefonit. Përshëndetja, po flas me Beharin? Po. Behar, si je? Apo më dëgjon? Po. Behar, unë jëmë Leonora, edhe jëmë gazetare, Behar. Po. Edhe unë jëmë taku me zonjën Kumrije. Po. Edhe kom folë në telefon për jetonin. Zonja Kumrije besoj e din që dyshon... Urna? Edhe një herë. Deshta me marrë një deklaratë edhe për juve për rastin e jetonit, po thamë. Nuk e di nëse patëm probleme me valë, apo për një menë nuk nga dëzhoj Behari, përse undalë telefoni, po provojme edhe njëherë. Se shumë kësha pas dëshirë me marrë edhe një deklaratë edhe për janës njënit për djemëve të dyshumë. Behari nuk përna hapë telefonin ma. E pas Beharit, po provojmë me thirë edhe Smail Berishën. Alo? Alo, përshëndetje? Përshëndetje. A po flasë me Smailin? Po. Smail, si je? A po të bëngaj? Ndë gjam. Ndë gjam, unë jëmë Leonora dhe jëmë gazetare. Kam qenë në Skënderaj, kam të akuzën një në Kumrije, nanën e jetonit, nëse po të kujtohet. Edhe unë i kësha pas dëshirë me marë një deklaratë edhe prej anës juj. Nana jetonit, tash më të ndjerë, dyshën në juve që ju keni gisht, dhe më thonë në vrasjen, dyshën që e keni vra jetonin. Po mu po më interesën një deklarat për janës juja, kështë mujt me madhonje. Këmë bënë deklarat për që një gjukot. Mhm. E për neve? A kime në thonë ditë shka? Yes. Ose a mundesh më në të rëkut shka ke thonë në gjukot? Smajl. A mundesh me na tregu çka ke thonë në gjykatë? E çysh ka qenë rasti? Çysh ka qenë rasti, se unë nuk e kum pa letrat e gjykatës. A s'mundesh me më tregu ti përmes telefonit çysh ka qenë rasti? A urdhu jetoni prej kerit? A çysh? Urdhu pikerit, pi a ubës, a qysh? Do më keni qenë të lujt, a qysh? A keni qenë të lujt, po menaj në ato momente, a qysh? Kemi konë të lujt, po së ujë ka i kipek. A keni po, po menaj autopsin që ka dalë? Autopsia thë që vdekja të ndjerit është e dhëndshme, edhe janë shkaktu nga veprime mekanike i mjetit të fort, në kokë, ka pas të ndime aj. Edhe një herë? Mjetit fort është asfalte, që shumë, në të shumë.
E, a kini pas shufra metalike, jo, aty a qysh? Ja, jo, jo, jo. A do më thonë që s'është e vërtit kjo? Ma ndolli telefonin edhe Smajli. Përgjigje konkrete për Smajlit nuk morëm, ti përpata dëshirë me dëgju.